Kryetaria e Komisionit për Europën Juglindore në Parlamentin Evropian Doris Pack ka vlerësuar raportin e vëzhguesve të zgjedhjeve të 24 qershorit dhe i ka bërë thirrje opozitës që të futet në parlament për të zgjidhur të gjithë problematikën e vërejtur gjatë procesit. Doris Pack vlerësoi se raundi i parë i zgjedhjeve ishte korrekt dhe se problemet u krijuan gjatë raundeve shtesë. Ajo u ndal edhe tek zona 60 në Lushnjë, por theksoi se me gjithë parregullsitë e vërejtura, ribërja e zgjedhjeve në këtë zonë nuk do të përmbyste rezultatin përfundimtar. Aq më tepër zgjedhjet e pjesshme apo të parakohshme shikohen se jo të nevojshme në situatën në të cilën ndodhen vendet e rajonit. Unë mendoj se të gjithë parlamentarët duhet të bëjnë kujdes që të shohin të mos përsëriten ato që ndodhen që u dukën në zonën 60. And we think that it would be the best to keep the law as it is, but to make only one round. Dhe ne mendojmë se është mirë që të mbahet ligji kështu siç është, por që të bëhen zgjedhjet vetëm me një raund. You would avoid all the problems which occurred after the first round. Dhe në këtë mënyrë do të shmangen të gjitha problemet që dalin mbas raundit të parë. Ne ram në një mendje të dy palët që mirë është krijohet një grup pune, si thua, nga partitë e majorancës, por edhe nga të gjitha partitë e opozitës, për të parë se si do të jetë ligji në të ardhmen. Unë mendoj se s'do të ishte shumë e dobishme, nëse do të hidhim syt në rreth e qark Shqipërisë, në Kosovë, Maqedoni, madje edhe në Jugosllavi, madje në të gjithë botën mbas datës 11 shtator. Domethënë do ishte e padobishme që të sillim kaq shpejt në rendin e ditës, si thua, një fushat tjetër elektorale dhe zgjedhje. But I political forces in the country, and I ask also the DP to rethink their absence of the parliament. I think if they could go back, I think they could be helpful for the future. Por mendoj se i përket shumicës dhe opozitës, domethënë, që t'i bashkojë të gjitha forcat politike dhe që të shtrohet përpara edhe PD-s një kthim i mundshëm në parlament, sepse pikërisht kjo do të ta ndihmonte atë shumë. Por çështja e rikthimit të opozitës në parlament, sipas Besnik Mustafa, që ndoqi takimin e 8 ndërparlamentar Shqipëri-BE, ka qenë në fokus të gjithë fushatës së Bashkimit përfitore. Dua të them se ne gjithë këtë fushat të madhe shpjeguese dhe shkëmbime opinionesh dhe analizash me komunitetin evropian dhe esencialisht, por edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne po e bëjmë pikërisht për të siguruar kushtet e nevojshme që të hyjmë në parlament, sepse ne jemi një parti legjitime, një parti që mendon se fati i vendit vendoset brenda institucioneve. Së dyti dua të falenderoj zonjën Pack për thirrjen e hapur që i bëri majorancës socialiste që të pranonte manipulimet, sepse manipulime ka patur, tha ajo, dhe të filloi gjithçka me një kërkim ndjese nga ana e majorancës socialiste për atë çka ka ndodhur. Pra kjo është një shprehje thelbësore në trajtimin e asaj çka ndodhi me 24 qershor dhe në 5 raundet që pasuan, pra deri në fund të gushtit. Në këtë perspektivë, dialogu me komunitetin ndërkombëtar, respektimi të kushteve dhe të rekomandimeve që ka komuniteti evropian dhe komuniteti euroatlantik, le të themi, për të standardizuar demokracinë në Shqipëri, ne jemi një partner shumë serioz, një partner tërësisht i angazhuar.